Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, mirë se erdhët në edicionin qendror informativ drejt për së drejti në Channel One. Gjykata e krimeve të rënda dha vendimin për një nga çështjet më të rëndësishme në 15 vitet e fundit, ajo vrasjes së biznesmenit Remzi Hoxha. Gjykata dënoi Ilir Kumbaru në mungesë me 15 vjet burg ndërsa shpalli të pafajshëm të akuzuarit Sevgjini dhe Koldashi. Pas një procesi që zgjati më shumë se 4 vjet, gjykata për krimet e rënda ka shpallur fajtor për rëmbim dhe vrasin e biznesmenit shqiptar Maqedonas Remzi Hoxha të pandehurin Ilir Kumbaru. Ilir Kumbaru u dënua nga gjykata me 15 vjet heqje lirie, ndërsa Arben Sevgjini dhe Avni Koldashi, dy të pandehurit e tjerë në këtë proces u shpallën të pafajshëm. Më herët prokuroria kishte kërkuar 13 vite burg për Ilir Kumbarun dhe pushim të çështjes për dy të akuzuarit e tjerë të çështjes Hoxha, Avni Koldashin dhe Arben Sevgjinin. Në një reagim të shpejt me njerë pas mbylljes, sa anzës i birë i Remzi Hoxhës Ardian Hoxha, u shprese drejtësia i vrau të atin për të tytë. A i kërkoj që drejtësia të vjetë në vend duke mos shpreur të gorsi për vendimin edhe nga gjukata. Hoxha theksoj se gjukata duhet të dënote dhe fajtorët e tjerë për të zhdukin e të atit. Sërish për plasje për qarkun e fjeri, deputeti i Partisë Socialiste Armando Sobashi ka reaguar pas sulmeve të majorancës në lidhje me tërheqjen që opozita bëri për çështjen. Sobashi theksoi se fjeri vion të mbetet kusht. Në kundërpërgjigje të Sobashi, deputeti demokrat Edi Paloka e cilësoi tërheqjen e Partisë Socialiste turp, ndërkohë që i cilësoi vendimet e kreut të opozitës absurde dhe antishqiptare. Qarku i fjerit vion të jetë mollësherri mes majorancës dhe opozitës. Deputeti i Partisë Socialiste Armando Sobashi ka reaguar pas sulmeve të majorancës në lidhje me tërheqjen që opozita bëri për çështjen e fjerit. Sobashi theksoi se fjeri vion të mbetet kusht, duke shprehur këmbgulljen e Partisë Socialiste, teksa theksoi se tashmë në dorë ka kryeministri Berisha në tryezën e secilit, ndodhen edhe vendimet e gjykatave. Zoti Sheu dhe përfaqësuesi i vet kanë depozituar në gjykatë raporte mjekësore. Jo të treja ligjet janë të lidhura me çështjen e qarkut të fjerit. Ligji për statusin e nënpunësit civil është një ligj që nuk ka ardhur në parlament. Ne e kemi ngrit, bile edhe sot ishim të gatshëm, ju e dëgjuat, i tham kryetares, hajde ta votojmë ligjin për statusin, por nuk e kanë. Ndryshimet lidhur me rregulloren e kuvendit, edhe këto nuk kanë lidhje me çështjen e fjerit. Aty janë dy, kanë ngelur dy momente, të cilat kryeministri nuk kërkon t'i lëshoj, dhe për sa kohë që nuk kërkon t'i lëshoj, sigurisht që edhe ne si jemi të gatshëm që t'i votojmë ato ndryshime. I vetmi ligj që ka lidhje me çështjen e qarkut të fjerit është ligji për gjykatën e lartë. Ndërsa deputeti demokrat Edi Paloka e cilësoi tërheqjen e Partisë Socialiste turp, ndërkohë që i cilësoi vendimet e kreut të opozitës absurde dhe antishqiptare, duke ju referuar qarkut të fjerit, Paloka deklaroi se asnjë vendim gjykate nuk shprehet në favor të kandidatit të socialist, ndërsa hodhi poshtë edhe akuzat e Sobashit, ku tha se ligjet e kërkuara nga Komisioni Evropian nuk kanë ardhur në komision. Në ditën kur u vendos, apo le të themi u dha dhe njëherë përgjigja negative për statusin e vendit kandidat, u bëdhe ajo tërheqje e turshme që edhe në formë të trash do thoja, se mund të përdorni edhe pak zgjuar si talinin edhe ca ditë më pas. Kjo që thonë sot është akoma më absurde dhe më turshme, sepse pasi nuk i kemi miratuar vetë, ke sabotuar dhe mbledhjen, tash ju thua demokratëve pse nuk i keni miratuar. Pikërisht për atë që ai mendon se po vepron në favor të vetes, në fakt vepron në favor të PD-s. Qofse ne do të ishim pjesën ku shqiptarët dëmtohen, pra marrjen e statusit, pjesa politike është vetëm në favor të Partisë Demokratike. Ju është zvaritur sepse gruaja jepte Vangjen Drekos raport për të mos vajtur në gjyq. Për këtë është zvaritur. Nuk është vetëm data e mbajtjes së zgjedhjeve qelësi suksesit, por dhe mbajtja e tyre sipas standardeve demokratike. Pas takimit që ka zhvilluar me kryetaren në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve Lefteri Leshi dhe nën kryetarin Denar Biba, ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë Tore Seku i tha se cilësia e zgjedhjeve mbetet test kritik për procesin integrues të Shqipërisë.
Ambasadori i Bashkimit Evropian në vendin tonë, Tore Sekui, ka deklaruar sot se zgjedhjet me standarde të larta janë test për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Good quality of elections. Cilësia e mirë e zgjedhjeve në përputhje me standardet do jetë një test kritik për procesin drejt integrimit, në mënyrë të veçantë për hapjen e negociatave. Theksova se duhet të kemi një përgatitje të zgjedhjeve në kohën e duhur, nevojën për të pasur konsensus në punën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, si dhe detyrën që KQZ dhe antarët e saj kanë. Kam shprehur dhe gatishmërinë e Bashkimit Evropian për të ndihmuar edhe me fonde nga BE, vurare që ka një vullnet të mirë dhe një vedije të fortë për të ecur përpara. Deklarata është bërë pas një takimi që Sekui zhvilloi në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve me kreun e saj Lefteri Leshi dhe nën kryetarin. Ministria e Financave ka prezentuar sot në konferencën e kryetarëve buxhetin e vitit 2013. Buxheti është prezentuar nga zëvendësministri i Financave Nezir Haldeda, i cili ka bërë dhe një përmbledhje të ecurisë ekonomike për gjatë vitit 2012. Ministria e Financave ka prezentuar në konferencën e kryetarëve buxhetin e vitit 2013. Buxheti është prezentuar nga zëvendësministri i Financave Nezir Haldeda, i cili ka bërë edhe një përmbledhje të ecurisë ekonomike për gjatë vitit 2012. Duke i referuar buxhetit të vitit 2013, Haldeda theksoi se prioritet është zhvillimi i politikës së rritjes së pagave dhe pensioneve, si edhe praktika lehtësuese për bizneset. Sipas tij, buxheti 2013-s i jep shtysë rritjeve me ritme të shpejta të ekonomisë. Prioritetet kryesore të qeverisë materializohen me këto shpenzime janë rritja e diferencuar e pagave dhe pensioneve, mbajtja në ritmit të lartë të investimeve publike. Ne projektojmë një rritje ekonomike rreth 4%, normë inflacioni prej 3%. Ky draft buxhet materializon një politikë fiskale e cila vënë në fokus kryesor nxitjen e rritjes ekonomike. Kjo është kryefjala e këtij buxheti. Ky është qëllimi madhor për të kthyer ritmeve të rritjes ekonomike të shpejta dhe kjo besoj është politika më e mirë që ne mund të ndjekim. Haldeda tha se shpenzimet totale buxhetore për vitin 2013 parashikohen në masën 409 miliard lek ose 28.6% e prodhimit të brendshëm bruto. Deputeti i Frymës së Re Demokratike Gazmendo Keta nuk do të jetë më antar i Komisionit të Sigurisë. Seanca sot me plenare ka miratuar zëvendësimin në Komisionin e Sigurisë të Gazmendo Ketës me deputetin e Qarkut Dibrës Bedri Hoxha. Në një prononcim për media, deputeti i Frymës së Re Demokratike Oketa tha se kuvendi ka humbur seriozitetin. Unë nuk jam një orë me shkresën, duhet të shoh atë, duhet të shoh pikat se ku është referuar kjo kërkesë. Megjithatë, përsërisë dhe një herë që ka dy momente. Ka një moment i cili është leximi i ngurt i rregullores, por ka përsërisë dhe një herë një moment etik ku një deputet i cili ka mbajtur një pozicion që ka të bëjë pikërisht me çështjet e sigurisë, t'i hiqet mundësia për të qenë antar i këtij komisioni. Në qoftë se kjo përmirëson cilësinë e punës të Komisionit të Sigurisë, atëherë nuk do të kisha asgjë kundër, por besoj se bën të kundërt. Përvjetori i 100 i pavarësisë së Shqipërisë është festuar edhe në selin e NATO-s në Bruksel. Në një ceremoni të veçantë, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Anders Fogh Rasmussen tha se Shqipëria është një aliat i denjë i aleancës dhe se vendi ynë ka dhënë një kontribut të rëndësishëm politik dhe ushtarak për NATO. 100 vjetori pavarësisë është festuar edhe në Bruksel në selin e NATO-s, në pranin e ministrit shqiptar të mbrojtjes Arben Imami dhe sekretarit të përgjithshëm të NATO-s Anders Fogh Rasmussen. Në urimin e tij, Rasmussen tha se antarësimi i Shqipërisë në NATO i tregoi botës se ideja e lirisë është e pathyeshme. So congratulate you and the Albanian people. Është një kënaqësi e madhe për mua që t'ju uroj ju dhe popullin shqiptar me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. 3 vjet e gjysëm përpara antarësimit të Shqipërisë në NATO, i tregoi botës se ideja e lirisë është e pathyeshme. Me antarësimin në NATO, Shqipëria ka forcuar sigurinë e saj të brendshme dhe atë të NATO-s dhe tërësisë aleancës atlantike. I uroj popullit të Shqipërisë një ditë lumtur dhe të sigurt të pavarësisë. Ndërsa ministri i mbrojtjes Arben Imami ka vënë në dukje disa nga arritjet më të fundit të Shqipërisë. Shqipëria është antar e aleancës më të madhe politiko-ushtarake të kohëve moderne. Mbështetja e publikut ndaj aleancës arrin shifra rekord, duke kaluar atë të 90% të popullsisë. Shqipëria e sotme është më afër antarësimit të Bashkimit Evropian dhe shuhen arritje të qartë në të gjitha fushat, si në atë të konsolidimit të lirive,
dhe të drejtave të njeriut, reformave politike, zhvillimit ekonomik dhe shumë fusha të tjera. Shqipëria është një faktor stabiliteti në Ballkan, duke luajtur rol konstruktiv në të gjitha politikat rajonale dhe jep kontributin e saj për paqen dhe sigurinë globale. Ne jemi të vendosur të ecim përpara në këtë drejtim. Në fund, të pranishmit të kanë shijuar tortën me simbolin kombëtar shqiptar. Pas 500 vjetësh shuhet kureshtja e shqiptarëve për të parë nga afër armët me të cilat heroi kombëtar Gjergj Kastrios Skënderbeu kori fitore në Ilirisë. Ka qenë 100 vjetori i pavarësisë, i cili ka sjellë nga Vjena dy shpatat për krenaren, një pikturë në vaj, gravura e përmasave të mëdha e Kodeskit me të dhënat e jetës së Skënderbeut. Është hapur me një ceremoni të veçantë ekspozita në Muzeun Kombëtar, pjesës së cilës në kuadër të festimeve për 100 vjetorin e pavarësisë, do të jenë edhe shpata e përkrenarja e Skënderbeut që ka mbërritur tashmë në vendin tonë. Në këtë muze dhe përjetojnë me emocionin më të madh rikthimin pas shekujsh në dheun e vetë të armëve të Skënderbeut, prisit të përjetshëm të kombit shqiptar. Ministri i Kulturës Aldo Bumçi gjithashtu ka vlerësuar si shumë të rëndësishme këtë ekspozim për herë të parë të shpatës dhe përkrenarës së Skënderbeut fal bashkëpunimit shumë të mirë me Austrinë si dhe një nga kontribuesit e mëdha për pavarësinë e vendit tonë. Ministria e Kulturës Austrisë ka theksuar se lëvizja e shpatës dhe përkrenarës së Skënderbeut ndodh për herë të parë. Kjo është era e parë që do të lëvizin nga territori i Austrisë dhe ne vlerësuam se kjo ishte shumë e rëndësishme për festimet e 100 vjetorit të pavarësisë, deklaroi ministri i Kulturës austriake. 50 vjetori i krijimit të gjimnazit në Tiranë Ismail Qemali mblodhi në një ceremoni figura të nderuara mësues, si akademikësh si dhe kryeministrin e vendit Sali Berisha. Duke uruar nxënësit për sukseset dhe mbajtjen lartë më lartë të emrit të gjimnazit ku studiojnë, kreu i qeverisë premtoi vijimin e investimeve në arsim. Kryeministri Berisha ka marrë pjesë në ceremoninë e 50 vjetorit të krijimit të gjimnazit Ismail Qemali në Tiranë. Në fjalën e tij, kryeministri Berisha garantoi nxënësit se qeveria do vijojë me investimet për arsim. Gjithashtu kryeministri vlerësoi edhe metodën e mësimdhënies dhe arritjet e mëdha të nxënësve të këtij gjimnazi me emrin e babait të pavarësisë. Un jam këtu për t'u garantuar ju se investimet tjera do të bëhen në mënyrë që ky progres, këtë arritje të mos njohin kufi. Së dyti, në modelin e këtij gjimnazi do bëjmë gjithçka që të gjitha gjimnazet e vendit, të gjitha shkollat të nëndjeqare të vendit, të shtrohen në shkolla të mësimit digital. Berisha shtoi mëtej se qeveria përbën gjithë shka, që shëqëria shqiptare të jetë shëqëria bazuar në shkoll e në dije, ndërsa shtoi se mbeti impresionuar nga hartat e vizatuara në korridore të shkollës. Një spirale e dhunës mes dy familjeve, një gjurmë vrasjeve të përgjakshme në një qytet 20 kilometra në veri të Tiranës në Mamurës të rrethit të Kurbinit, përballë në një grindje të skaluarës mes familjeve Shkreta dhe Lani, pas një serie kërcënimesh për arsye të vogla, ata më pas kanë vijuar me rrahje. Policia italiane ka njoftuar arrestimin e shqiptarit Jetmir Lani i kërkuar për vrasje në Shqipëri. Mediat italiane, duke ju referuar policisë, kanë njoftuar arrestimin e të kërkuarit për vrasje pas hasmërisë me fisin Shkreta në Mamurës. Lani është babai i djalit 9-vjeçar që mbeti i vrarë në një atentat bërë nga Shkretat. Dy vëllezërit Lani akuzohen nga policia e Lezhës si të dyshuarit për krimin e dy fisht pas dëshmisë së dhënë nga i mbijetuari i ngjarjes Emanuela Shkreta. Menjëherë pas deklarimeve të tij, duke ju identifikuar vëllezërit Lani, forcat e policisë kërkuan rrëfimin e familjarëve të tyre që deklaruan se ata janë në Itali. Djemët e familjes Shkreta prej ngjarjes së 5 qershorit ku mbeti i vrarë fëmia 9-vjeçari Jetmir Llanit janë friksuar hakmarrjes. Kjo frikë u shtua më shumë kur në Koriku u vranë në Tiranë babai i tyre 71-vjeçar Mark Shkreta. Para se të ndodhte vrasja të moshuarit, familja e tij ishte transferuar për në kryeqytet ku jetonte me qira për t'i larguar zonës së Mamurasit. Në fillim të muajit gusht atyre ju hodhe dhe shtëpia në erë duke e bërë të pamundur kthimin në fshatin Shpërdhet. Policia e qytetit të Shkodrës ka arrestuar një të dyshuar për ngjarjen që tronditi dy ditë më parë këtë qytet, kur një breshëri automatiku pranë godinave të studentëve të Universitetit Luigi Gurakuqi mbeti i vrarë një person dhe u plagosën dy të tjerë.
Sipas bluve të qytetit Veriorë, është arrestuar 16-vjeçari Alfred Vuka, si i dyshuari kryesor për vrasjen e 24-vjeçarit Aleksandër Çari dhe plagosjen e Lek Markut edhe Aleksandër Begejas. Policia bën gjithashtu të ditur se nga hetimet e deri tanishme rezulton se 24-vjeçari Çari nuk ishte objekt i atentatit, por plumbat ishin nisur për 37-vjeçarin Marku, i cili ka pasur konflikte gjakmarrje në të shkuarën, çka mendohet të jetë dhe shkaku i vrasjes së ndodhur 2 ditë më parë në qytetin e Shkodrës. Policia në qytetin e Gjirokastrës ka sekuestruar mëngjesin e së ejtës një sasi lëndë narkotike prej 200 kg marijuan. Lajmin e bëjnë të ditur burime policore, si pas të cilave transportuesi e sasisë së drogës ka arritur të aratiset duke u shpëtuar prangave. Burime saktësojnë se bëhet fjalë për një të rinj 24-vjeçar i cili braktisi makinën sa po pa uniformat blu dhe që tani është shpallur në kërkim. Autoritetet policore shtojnë motej se droga ishte ndarë në 20 pako me nga 1 kg marijuan se cila dhe si destinacion përfundimtar kishte Italinë. Ata e quajnë tortën e qytetarve dhe kanë përveshur mëngët për të arritur kohën që në 28 nëntor torta të serviret kryeqytetasve. Torta ka një sipërfaqe prej 550 metra katror dhe në të janë angazhuar më shumë se 150 pasticer. Ata e quajnë sfidë sepse nuk ka patur eksperiencat më parshme për një tortë më të tilla për masa, por të gatshëm për ta përgatitur atë për 28 nëntor. Torta e pavarësis do të vendoset në pjesën e përparme të teatrit kombëtar të operas dhe baletit, nërsa puna për përgatitin e saj tashmë ka nisur. Janë angazhuar 150 persona, nërsa çdo ditë do të përgatitet në rreth 1200 pandispanja. Torta për që vjetorin e pavarësis filloje. 2379 kg miel, janë 38.064 kokra ves, janë rreth 1770 kg sheqer, ran, janë 20 kg vanilje, 500 kg shek dhe glase 500 kg. Sot fillon pjesa e gatimit tortës, por në kraun tjetër po zhvillohet dhe pjesa e higjienizimit të ambientit ku torta do ketë shtrirjen e saj me datën 27 dhe 28 vim. Për po simboleve kombëtare, torta do të rrethohet me gjethe ulliri që është dhe simboli mirësisë dhe paqes. Bashkia njofton se ka menduar edhe për ndarjen e tortës, pasi do të angazhohen në rreth 50 punonjës që do të bua shpërndajnë qytetarve në ditën e festës. Lideri i Bashkimit Demokratik për Integrim në Maqedoni, Alia Meti, ka deklaruar se festimet për 100 vjetorin e pavarësisë nuk duhet të kuptohen si provokim për Maqedonasit. Është e vërtet që jemi në prag të një feste, 100 vjetorit të ngritjes së flamurit kombëtar shqiptar dhe duhet të sqaroj opinionin dhe të gjithë qytetarët e Maqedonisë se flamuri shqiptar nuk është vetëm flamur shtetëror i Shqipërisë, por është flamur kombëtar, shprehur Alia Meti gjatë një interviste televizive. Lideri i Bashkimit Demokratik për Integrim Alia Ahmeti deklaron se festimet për 100 vjetorin e pavarësisë nuk duhet të kuptohen si provokim për Maqedonasit. Në një intervist për një televizion Maqedonas, Ahmeti theksoi se festa e 100 vjetorit të pavarësisë nuk është vetëm feste Shqipërisë, por ajo është feste të gjithë shqiptarve kudo që ndodhen. Mëtej Ahmeti shtoi se gjithë kjo nuk bëhet për të provokuar dikë, por për të kujtuar gjithë ata njerëz që para 100 viteve kanë dhënë jetën për flamurin kuqezi. Shkupi prej disa ditësh është pushtuar nga stolit dhe zbukurimet për nder të 100 vjetorit të shtetit shqiptar dhe flamurit kombëtar. Shumë shqiptar në Shkup kërkojnë që festimet të jenë të njëjta me ato në Tiranë dhe Prishtinë. Jehona e kremtimit të kësaj feste madhështore sa vjen dhe bëhet më e madhe, fryma e saj ndihet në gjitha familjet shqiptare, ndërsa manifestimet e ndryshme po i japin peshë festës.
Shtetasi të vendeve të treta që do të investojnë në Greqi në një objekt të paluajtshëm me vlerë mbi 300.000 euro do të mund të përfitojnë një vizë 5-vjeçare, ndërsa kushdo që realizon një investim me vlerë mbi 100 milion euro do të mund të siguroj 10 leje qëndrimi për personat të kompanisë me qëllim që ata të punojnë në Greqi. Dispozita do të përfshijë në projekt ligjin e Ministrisë së Zhvillimit dhe pritet të publikohet ditët e ardhshme. Më njëherë pas Spanjës, edhe Greqia do të hartojë një projekt ligj për emigrantët të cilët duan të përfitojnë një leje qëndrimi. Sipas projekt ligjit, vizë 5-vjeçare do të mund të marrin shtetasit e vendeve të treta që do të investojnë në Greqi në një objekt të paluajtshëm me vlerë mbi 300.000 euro. Dërsa kushdo që realizon një investim me vlerë më shumë se 100 milion euro, do të mund të siguroj 10 leje qëndrimi për persona të kompanisë me qëllim që ata të punojnë në Greqi. Po zgjatja 5-vjeçare e vizës nuk do të përllogaritet si kohë qëndrimi me efekt marrjen e nënshtetësisë dhe nuk do të ofrojë asnjë mundësi punësimi në Greqi. Gjithashtu, viza do të mund të rinovohet për sa kohë të disponohet banesa në Greqi. Projekt ligji ka të bëjë me shtetas të vendeve të treta dhe pjesëtar të familjeve të tyre që blejnë banesë në Greqi, me vlerë më shumë se 300.000 euro dhe blerja prezupozon që të jetë vetëm një pronar. Këto dispozita do të përfshihen në projekt ligjin e Ministrisë së Zhvillimit që do të publikohet ditët e ardhshme dhe ka të bëjë me investimet strategjike në Greqi. Stimuli u aplikua me sukses në Irland, ku leja e qëndrimit jepet me blerjen e një objekti me vlerë mbi 500.000 euro. Në vazhdim u aplikua në Portugali, ku leja e qëndrimit jepet për blerje mbi 400.000 euro, dërsa Hungaria jep leje në këmbim të 250.000 eurove. Së fundmi, kjo mënyrë po aplikohet edhe në Spanjë. Armpushimi mbi të cilin ran dakord të mërkurën Izraeli dhe lëvizja islamike e Hamasit duket se po mban edhe gjatë sejtës. Por gjatë natës, forcat mbrojtëse të Izraelit arrestuan 55 terrorist operativ në bregun Perëndimor në përpjekje për të rivendosur qetësinë. E tekse armpushimi ka hyrë në fuqi mes Izraelit dhe Hamasit. Një val arrestimesh është ndërmarrë nga forcat mbrojtëse të Izraelit. Të paktën 55 terrorist operativ janë arrestuar në bregun Perëndimor, përfshirë disa në nivele të larta në përpjekje për të rivendosur qetësinë. Në bregun Perëndimor ka patur së fundmi një seri protestash kundër operacioneve të mbrojtjes izraelite, në disa prej të cilave janë regjistruar përleshje mes banorëve dhe ushtarëve. Ndërkohë, armpushimi mbi të cilin ran dakord të mërkurën Izraeli dhe lëvizja islamike e Hamasit duket se po mban edhe gjatë ditës së njëjtë. Radio Izraelite njoftoi se disa raketa janë qelluar nga Gaza, por nuk ka patur shenja të një reagimi izraelit. Gjatë natës mire, banorët e Gazës mbushën rrugët për të festuar armpushimin, duke ngritur flamuj dhe duke lëshuar fishek zjarre. Këshilli i Sigurisë i OKB-s u ka bërë thirrje dy palëve që të respektojnë marrëveshjen e arritur të ndërmjetësuar nga Egjipti. Këshilli i Sigurimit ka komentuar pozitivisht edhe rolin e presidentit egjiptean Muhammed Mursi dhe personave të tjerë të përfshirë në përpjekje diplomatike. Ndërkohë, sekretari i përgjithshëm i OKB-s Ban Ki-moon ka mirëpritur armpushimin duke theksuar se tani është urgjente që në Gaza të shpërndahen ndihma humanitare. Shkatërohet rjeti kokainës në Hollandë. Policia holandeze ka arrestuar 12 persona në një nga operacionet më të mëdha të antidrogës të zhvilluar vitet e fundit. Gjatë operacionit janë sekuestruar edhe sasi armësh. 12 persona janë arrestuar nga policia holandeze si pjesë e operacionit të më të madh të antidrogës i zhvilluar ndonjëherë. Të dyshuarit nga Shtetet e Bashkuara, Kepi Gjelbër dhe Holanda, akuzohen për trafik kokainë nga Karajibet përmes aeroportit të Schiphol të Amsterdamit. Një zëdhënës i policisë ka deklaruar se grupi kriminal kishte në plan të bënte edhe disa vrasje dhe gjatë operacionit janë sekuestruar edhe sasi armësh. Arrestimet kanë qenë pjesë një operacioni të shtrirë në mbar vendin, ku janë përfshirë mbi 200 oficer policie. Agentët kanë bastisur shtëpi dhe biznese gjatë operacionit të zhvilluar në bashkëpunim mes policisë holandeze dhe zyres së doganave dhe taksave. Kokaina mendohet se është trafikuar nga korrier të cilët e gëlltisin drogën ose fshinin në valizhe të modifikuara. Më herët gjatë muajit, policia holandeze arrestoi 20 persona të tjerë, të dyshuar si trafikant kokaine, po në aeroportin Schiphol. Ndërsa në mars, autoritetet aeroportuale konfiskuan 300 kg kokainë që vinte nga Amerika e Jugut dhe ajo qendrore, që nga shpërndarja në rrugë do sillte një fitim prej 12 milion eurosh.
Ish presidenti francez Nicolas Sarkozy merret në pyetje në një gjykat në Bordeaux rreth akuzave se ka marrë donacione të paligjshme për fushatën e tij në vitin 2007. Sarkozy është i dyshuar për pranimin e disa mijëra eurove nga trashëgimtarja e L'Oréal, gruaja më e pasur e Francës. E teksa e emri tipu lakohet për dit nga mediat franceze, ish presidenti Nicolas Sarkozy, tashmë do të përballet edhe me disa akuza që kanë të bëjnë me përvetësimin e disa mijëra eurove nga trashëgimtarja L'Oréal, Liliane Bettencourt, kur garoi për kreun e shtetit 5 vite më parë. Policia bastisi shtëpit dhe zyrat e ti në korrik, si pjesë e një hetimi të nisur nga gjykatësi Jean-Michel Gentil. Gjykatësi po dhëheq hetimet e akuzave se stafi Bettencourt i dha 150.000 euro kesh për ndihmësit e Sarkozy gjatë fushatës së tij të suksesshme në 2007-ën për të zgjedhur president. Sarkozy, i cili humbi imunitetin presidencial në maj, mohon gjithçka. Ai do të shfaqet përpara gjykatësve në qytetin jug perëndimor të Bordeaux. Edhe pse ai është tërhequr nga via e parë e politikës që prej humbjes ndaj kandidatit socialist François Hollande, Sarkozy raportohet se ka ende ambicie për të garuar në zgjedhjet e 2017-s. Rezultati i hetimit do të vendosë nëse ish presidenti do të bëjë rikthimin e shumë pritur në politikë. Susan Rice tha se vërejtjet e saj në një sëri intervistash televizive me 14 shtatori ishin të bazuara në informacionet e shprëndara nga Komuniteti Inteligencës Amerikane. Rice është përballur me kritikat e republikanve pasi u shpres se sulmet erdhen nga protestat kundër filmit anti-islamik. Diplomatia amerikane Susan Rice ka rimbrojtur deklaratat e saj lidhur me aktin terrorist në Benghazi, ku mbetën të vrarë ambasadori amerikan Chris Stevens dhe tre diplomatë të tjerë. Rice u shpreh se sulmet erdhen nga protesta kundër filmit anti-islamik, ndërkohë që republikanët e kritikojnë diplomaten për qëndrimin e saj. Susan Rice pritet jetë zgjedhja e ardhshme e presidentit Obama si sekretare e shtetit. Sekretare aktuale Hillary Clinton nuk do të vazhdoj në rolin e saj gjatë këti mandatit të dytë 4 vjeqar. Rice, 28 vjeq, është një aleate prej kosh dhe një mbështetëse Obamas, teksa ky i fundit e ka mbrojtur së fundmi në publik ndaj kritikave gjithmonë në rritje të kundështarve politik. Kryesia e republikanëve beson se administrata Obama nuk u tregua sinqert me publikun mbi përfshirjen e Al-Qaedës në sulmin në Benghazi. Seancat në Kongres kanë qenë një përpjekje për të kuptuar se çfarë ndodhi, duke fokusuar në faktin nëse CIA kishte dieni mbi sulmin ku përfshihej Al-Qaeda apo Departamenti i Shtetit dështoi të ofronte sigurinë e nevojshme përfaqësuesve në Benghazi. Sulmi vrau 4 amerikanë, përfshirë ambasadorin amerikan në Libi, në përvjetorin e sulmeve të 11 shtatorit në New York dhe Washington. Të ndëruar teleshikues, kjo ishte gjithçka kishim përgatitur për edicionin qendror informativ në Channel One. Ndërkohë kujtoj se transmetimet tona ju do të keni mundësi të ndiqni live duke klikuar në çdo kohë në websajtin tonë në internet channelviz1.al. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkë me ju takofshim.